Demokratët akuzojnë krerët e majorancës se po pengojnë qëllimisht punën e Komisionit Parlamentar për dekriminalizimin. Uart Bylykbashi tha se Rama dhe Meta kërkojnë të mbajnë në këmbë regjimin hibrid që kanë instaluar duke lidhur krimin me pushtetin dhe pushtetin me krimin. Më datë 26 mars, unë si kryetari Komisionit për dekriminalizimin në kuvënd, i kam kërkuar kuvëndit t'i kërkoj Komisionit Venecias dhe partnerët të tjerë asistencën dhe ekspertizën e tyre lidhur me paketën e dekriminalizimit të parlamentit dhe të administratës. Kjo letër mbahet e mbyllur në sirtar që nga jo ditë nga përfaqësuesit e majorancës në komision. Nuk ka më asnjë dyshim se Edi Rama dhe Ilir Meta nuk kanë asnjë grimc vullneti për të bërë dekriminalizimin. Jo vetëm kaq, por e pengojnë dhe e bllokojnë atë me çdo mënyrë. Bylykbashi thot se opozita do të kërkojë asistencë ndërkombëtare për finalizimin e procesit të dekriminalizimit. Europa është alarmuar nga shkalla e lartë e kriminalizimit. Shtetet Bashkuara gjithashtu. Çdo faktor e çdo arsye sot kërkon dekriminalizimin përveç Edi Ramës dhe Ilir Metës. Me aktet e fundit kjo dyshe e ardhur në pushtet me krimin ka shkuar shumë larg. Ne sot do të nisim Komisionit Venecias kërkesën tonë që ata të asistojnë procesin e të ndihmojnë me ekspertizën e tyre të çmuar. Demokratët thonë se do të shkojnë deri në fund këtij procesi, duke i konsideruar si nevojë etike për politikën shqiptare.